atmosferë shumë e mirë. A e ke prit po besa jeni mësu artistat si me pas atmosfera tila në Vërtasma? Normal që po. Jënë kolegë edhe, do më thonë, kur një qift, jënë edhe kolegë me zveti. Edhe ja din rënin këtë, do sa ta vetë jënë këngëtar të Dasmave. Edhe normal që i kanë tirë ma shumë shëshni, edhe kanë përzgjedhë muzikën, edhe ka kolegë shumë, edhe plus kanë marë pjesë në Big Brother, edhe është që e shëshnia që ju ka medhë këj Big Brother, edhe për munohen krejt me bu atmosferë se Dasmën të abonë shëshnia. Në është Dasma e dytë. Plus kjo Dasma e dytë edhe shpresoj që kanë një jetë lumë tonë, se këta janë më të bashkë, edhe këta e kanë bu edhe për hatër shëshnisë, edhe për hatër të adeteve, kështë që veç që prifte mara e u trashigofshin sa më shpejt. Rëmënoj pak nërsa dhe te jote, të personal, po menej personal e profesional, ja jote, te emisioni po jetë smirë që kemi projekte, ndërsa projekte e treja që kanë marë tash. Po, emisionin e kemi fillu shtator, po jetë shumë mirë, tash pjesë e emisionit është edhe Santiana, edhe ajo ka qenë në Big Brother. Shto që projekte, e kom të rigun disa intervista që kom qenë kone e fundit, pres me bo albumin, një album që shikoj jeni kanktarit me pas një album, s'kum pas album as njerë, këm pas disa projekte, po presim një album shumë të mirë me bendin që kom në emision, Robi Plakët Kurdor Vetë, kom e qenë një projekt i mirë edhe profesional me muzikantat më të mirë që i ka Kosova edhe live, jo sintetik, me kompjuter. Në pas ka me pas bashkëpunime, a? Edhe bashkëpunime, kemë diçka dhe pëtëne, po. Robert, faleminderit shumë. Faleminderit e për juve, suksese. Shumë faleminderit.